Përshëndetje shkuas të nderuar me emisionin e drejt për drejt argument. Fundi i vitit kalendarik është një periudhë adekuate për të bërë analizat për të arriturat, realizimet, por edhe për dështimet apo mos realizimin e premtimeve në veçantë të subjekteve politike vizavi institucioneve politik bërëse. Dhe kuptohet në këto paraqitje për të arriturat dhe realizimet e premtimeve, korrigjues më meritor dhe më i zëshëm është dhe duhet të jetë opozita. Në vitin që po e lëm, 2020, vendi është ballafaçuar me dy sfida kryesore. E para, lufta kundër pandemis me koronavirusin dhe e dyta me blokimin e integrimeve evropiane. Këto dy sfida do të na përcjellin edhe gjatë vitit të ardhshëm, por na presin edhe sfida të reja. Viti 2021 është vit i zgjedhjeve lokale dhe i regjistrimit të popullsisë. Cilat janë qëndrimet, vërejtjet, propozimet dhe pikpamjet e haprimit më të sigurt drejt të ardhmes? Është me rëndësi të dihet edhe pozicionimi i opozitës. Sonte në argument kam të ftuar kryetarin e partisë opozitare Alternativa, zotin Afrim Gashi. Zoti Afrim, mirë se erdhat në argument. Faleminderit shumë për ftesën, zoti Musliu. Është kënaqësi që të jem bashkë me ju dhe gjithë telespektatorët e emisionit tuaj. Zoti Afrim, kryeministri Zaev edhe zyrtarisht prezantoi 100 ditën e parë të funksionimit të kësaj qeverie. A mund fillimisht të na jepni një vlerësim të përgjithshëm se si ju si opozitë e vlerësoni 100 ditën e parë të kësaj qeverie? Është interesant si në politikë, ashtu edhe në përgjithësi në proceset e ndryshme shoqërore e jetësore, kënd vështrimi apo këndi për cilët i shikojmë gjërat është e natyrshme që t'jenë të ndryshme. Ne si opozit, duke u bazuar në fakt të gjithmonë, për shkak se kemi të bëjmë me një opozit shqiptare cila për herë të parë nuk është këtu vetëm sa për të kritikuar, nuk është këtu vetëm sa për të thënë është kecë gjithë shka. Por vërtet për të argumentuar ajo që nuk është mirë, duke munduar që t'jetë një korektiv i pushtetit me synimin e vetëm që të përmirsohen gjërat. Edhe unë edhe Alternativa, po edhe Alianca për Shqiptarët si partnerët tanë në koalicion, nuk jemi në parlament dhe në politik për t'i penguar proceset dhe për t'a bërë sa më keq që ne dvim në pushtet. Neve na intereson që gjërat përmirsohen sa më shpejt, që të bëhet mirë për qytetarët, dhe ajo do të ishte edhe një punë më pak për ne, kur ne do të vinim në pushtet. Andaj, për të rikthyer këndvështrimit ton për këtë 100 ditësh, vërtet, sa do që mundohet njeriu të zgjedh fjalë të mira, nuk mundet të mbyllë sytë para dështimeve totale në 3-4 binartë kryesore që kanë të bëjnë dhe janë më akute në këtë situatë në vendin tonë. E para është pa dyshim pandemia. Dhe kur jam këtu më lejoni me disa elemente ta shqelloj këtë punë. Gjithë e dinim, gjithë bota, po edhe vendi jonë, edhe kryeministri dhe ministri i shëndetësisë, disa herë në fillim të pandemisë fliteshte për valjen e dytë dhe pritej që ajo të ndodhë në muajt e vjeshtës. Na erdhi valja e dytë dhe na gjeti të papërgatitur totalisht. Kjo si për nga numri i rritjes e numrit të infekcioneve, gjithashtu edhe për nga numri i vdekjeve. Dhe kur bëjmë një krahasim për të qenë argumentues me shifrat, neve na del se, për shembull, kemi 4 fish rritjen e të infektuarve. Kemi rritje 2 fish të vdekurve. Dhe kur e krahasoni Macedoninë e Veriut me vendet e rajonit, për shembull me një Kosovë, cila ende nuk ka sistem, s'ka fond shëndetësor, dhe Kosova të ketë rezultate më të mira në luftën kundër pandemisë, se Macedonia vërtet është një sash sukses për Kosovën, do thosha më shumë është dështim për vendin tonë. Madje ju e dini se u radhit Macedonia në vendin e parë në Europë nga vdekshmëria. Dhe shikoni, nuk jemi duke bërë më fjalë për betejë politike, kush e ka më mirë, kush më keq. Çdo ditë po na intereson numri i të vdekurve. Çdo ditë në të afërm që e kemi pasur, që e kemi njohur, ne po e mësojmë nga lajmet apo nga miqtë e më nuk është në mesin e të gjallëve.
dhe nuk guxojmë të sillemi indiferent ndaj këtyre proceseve. Andaj mendoj se qeveria ka bërë një gabim shumë të madh për shkak se ka pasur një çasje jo serioze ndaj valës së dytë dhe ndaj pandemisë dhe një çasje përjashtuese ndaj gjithë subjekteve tjera, jo vetëm politike, po shoqërore, profesionale kështu me radhë. Në vend se ja ku është zgjidhja jonë cilën e kemi folur disa herë. Në vend se shteti, duke u përballë me një sfidë kaq të madhe, ndoshta 100 vitet e ardhme nuk do të kemi një sfidë këtillë. Ti mbledh e ti shfrytëzoj gjitha kapacitetet që i kemi në shtet. Qoftë mjekësore, shëndetësore, shkencore, politike, e të bëjmë një front të përbashkët kundër kësaj pandemie, ata silleshin dhe ende po sillen me kryenëtësi, po sillen vetvetiu në këtë problem duke u munduar të tregohen e të dëshmohen të më të mirë se opozita. Po çfarë ju duhet atyre të jenë më të mirë se opozita kur na vdesin çdo ditë mbi 30-40 njerëz. Prandaj më vjen shumë keq, por edhe këtë rast e shfrytëzoj që të bëj thirrje deri te autoritetet shtetërore qeveritare të mos e neglizhojnë këtë situatë, të sillen më me përgjegjësi. Sonte mund, nesër mund t'i dëgjojmë lajmet se sonte disa njerëz kanë ndruar jetë. Dhe ka pasur raste kur po vdesin njerëz për shkaq të mos organizimit bazik të spitaleve, mungesë të oksigjenit apo nuk lidhen mirë pacientat në oksigjen. Unë e kuptoj se punëtorët medicinali kanë dhënë maksimumin, po ato as nuk u shpërblyen dhe as nuk u mundësua një punë më efektive e tyre. Andaj, kur jemi të pandemia, më bjen shumë keq, por përveç dështimit total, nuk mund gjej asnjë fjalë tjetër që ta përshkruaj performancën e qeverisë në raport me luftën kundër pandemisë. Çështje tjetër që është shumë e rëndësishme është puna me eurointegrimet, bllokimi i proceset e eurointegruese. Si t'ju them, pas marrëveshjes së Prespës dhe pas marrëveshjes për fëqinjësi të mirë me Bullgarinë para 3 viteve, ishte evidente dhe ishte e pritur që pas këtyre zgjedhjeve ne të fillojmë me negociata dhe të fillojmë që në lidhjen e parë ndërqeveritare me BE-n. Por çfarë ndodhi ndërkohë? Bullgaria po na bllokon. Arsyet e tyre janë çfarë janë, ata i mbrojnë pozicionet e tona. Por qytetarët e tanë, duke bërë sakrificat maksimale, qoftë si shqiptare, komunitetet e tjera, po edhe një pjesë e Maqedonasve, duke ndryuar emrin e shtetit, e duke u munduar të bërë gjithçka dhe të mos vazhdohet ky proces, është vërtet një dështim i madh edhe në këtë proces. Ne po të kishim filluar negociatat me BE-n në pranverë, do të kishim çasje në fondet europiane dhe menaxhimi edhe me pandeminë edhe me gjitha problemet tjera ekonomike e arsimore do të ishte më i lehtë. Prandaj nuk guxon qeveria edhe në këtë situatë të sillet në mënyrë të vetme apo me kryenësi dhe pa ndëgjuar as opozitën as parti tjera dhe të ballafaqohet me një proces që është ky kontesti tashmë me Bullgarinë. Zotë Afrim, ne do të ndalim edhe më konkretisht edhe pandemis edhe kontestit me Bullgarinë. Po të kthehemi sërish sfidës së parë të pandemis. Ju si opozitë, konkretisht në këtë periudhë, jeni dalë në shfaqje vetëm në sipërfaqje vetëm me kritika, po thjesht keni kontribuar diçka më konkrete që kjo krizë të menaxhohet më mirë? Po nuk e di saksisht numrin, po jam i bindur se me dhjetra pres konferenca, komunikata, adresime deri te pushteti kanë qenë vetëm për alternativës me rekomandime, propozime për qeverinë. Dhe asnjë prej tyre fare nuk kanë rastisur që të bijen në vesh të hapur nga qeveria. Thashë edhe njerë, qasja ajo nuk është për të kritikuar vetëm, se për të thënë se është keq është evidente, gjithë ne edhim se është keq. Ne jemi munduar të japim zgjidhje çdo problemi që ka të bëjë me pandeminë, qoftë me përgatitjen e kuadrit, qoftë me Komisionin për Sëmundjen Ngjitëse, qoftë me hapjen e frontit përbashkët
duke shfrytzuar gjitha kapacitetet. Vazhdimisht, kur ka qenë një problem akut, ne kemi propozuar zgjidhje, por për fat të keq, asnjë prej atyre propozimeve tona nuk është pranuar. Ju si alternativë keni qenë edhe të para që ishit edhe kundër fillimit të vitit shkollor në kohë pandemie, me një platformë ende jo të sofistikuar që nga fillimi, pas stimul të mësimdhënësve, por edhe kjo vërejtje juaj? Po, kjo është puna, dhe më thonë, unë spaku presë që kur një parti opozitare në parlament e ngrit zërin për një çështje dhe jep një propozim, e pakta që mund të pritet nga ana e qeverisë është që të debatohet për atë çështje, qoftë në parlament, qoftë të trajtohet nga ana e kryeministrit të qeverisë dhe të jepen argumentet e kundërargumentet. Ne nuk themi se çfarë do që propozojmë dhe duhet pranohet, po të mos trajtohet fare ai propozim, mendoj se ka qenë vërtet për shkak të qasjes ekskluzivist apo përjashtuese që ka pasur qeveria në raport me opozitën. Konkretisht, ja tash po e shohim se sa u rritën numri infektimeve, i nxënësve, i arsimtarve me hapjen e shkollave. Bëm dy gabimet më dha. Duke i hapur shkollat, e rritëm mundësuam që klaster të ndryshëm dhe të shumë numër të rriten, nxënës e arsimtar të infektohen në të shumë të në raste dhe nga ana tjetër, efikasiteti i mësimit online është evident se është afër zeros dhe i dështuar totalisht. Në vend se të presim valën e dytë, të presim të përgatitur në aspekt medicinal, gjithë kapacitetet shtetërore të vendosim në betejë kundër pandemisë, fëmijët e nxënësit arsimtarë të ruajmë nëpër shtëpia dhe të përgatitemi për mësimin prej mesit të janarit dhe dërin fund qërshorit, ne sot do të kishim edhe më pak vdekje, do të kishim edhe më pak infekcione, edhe mësimi i këti viti shkollor, po të fillon të me prezencë fizike, prej mesit janarit dhe dërin fund qërshorit, apo mesi i korikut, unë jam bindur, edhe çdo arsimtar, pedagog, që pak një dit ka marrë ditarin e është balafaquar me nxënësit, një dit e di se cili është dalimi i të qenit para nxënësit, prezencës fizike dhe mësimit online. Mund vje keq që vetëm sa për arsye politike mundohemi të mbulojmë. Dhe ju e dini që në shtator nuk u arrit, as pak s'kishte përgatitje, dhe me një tetor, as kush në këtë vend nuk e ka ditur se si do të fillohet mësimi viti shkollor. Jam shumë i shqetësuar se pse një qasje kaqë indiferente ndaj kësaj sfide të madhe. E kam përshtypjen dhe vlerësimin se rreziku është shumë i madhë, puna e pandemisë dhe humbja vitit shkollor, ndërsa sjellja e qeverisë është infantile dhe indiferente, nuk më intereson çfarë thot opozita, unë vazhdoj të bëj pojena politikë. Është totalisht e gabuar. Po të kishim një njeri më pak të vdekur, vetëm një njeri, unë dhe të isha shumë i lumtur. Po unë jam i bindur se edhe numri i të infektuarve dhe i të vdekurve spaku do përgjysmohej. Zotë Afrim, në sferën e ekonomisë, ju keni theksuar dhe keni vlerësuar se po thuaj se për çdo ditë po mbyllën vendet e punës. Keni cituar me një rast edhe një raport të Bankës Botërore ku pritet që për vitin apo periudhën e tërësa që Maqedonia është në periudhën e pandemis, dikun do të ketë mbydje të rrëth dikun 85.000 vendeve të punës. A do të thotë kjo edhe një ngulfatje e një sektori ka shtë rëndësishëm si që është ekonomia? Kjo është ai dështimi i tret të cilin e kam pa tjetër të them se është evident në këtë 100 ditësh. Përveç pandemis e eurointegrimeve, ekonomia e arsimit kanë qenë dy shtyllat ku kemi dështuar më shumëti. E kur jemi të ekonomia, ne kemi përgatitur disa dhana edhe zakonisht mundohemi që të marim referenca neutralet, mos jenë ato vlerësime të ekspertëve ta. Si që potencuat është evidente e dhëna nga Banka Botërore, pritet që, në më thanë, është vlerësimi Bankës Botërore, se në Maqedonia e Veriut dërin fund vitit do t'i humë 85.000 vende punë. Dhe ju mund të imaginoni se sa do të rritet shkala e varfris, e papunësis në këtë vend, në këtë situatë pandemis, ku
kur edhe mbi kokë do ta kemi edhe humbjen e vendeve të punës. Një shifër tjetër që është alarmante nga Banka Botërore është se 100.000 banor do të jenë në jetojnë në Maqedoni në varfëri ekstreme dhe duke marrë parasysh se vetëm 500.000 banor jetojnë me 130 denar në ditë, do të thonë pritet që deri në fund vitit 600.000 apo 30% e pollatës 600.000 njerëz të jetojnë në varfëri. 600.000 njerëz dhe duke e ditur se sa njerëz sot jetojnë në Maqedoni, kjo gati se i bie që është thonë një numër shumë i madh i popullatës. Nuk ka kapacitet ky shtet përballet vetë kjo qeveri, po edhe shteti në përgjithësi të përballet me një proces, me një zbrastir kaq të madhe dhe një betejë ta bëj vetëm me kaq shumë humbje të vendit punës dhe kaq shumë rënje të ekonomisë. Nga ana tjetër, më vjen shumë keq, por kur mashtrimi bëhet kriter i vetëm i funksionimit politik, nuk është se kjo e dëmton vetëm popullatën, po vendoset një, po humbet morali politik dhe humbet pesha e fjalës. Ne jemi munduar në programin ton para zgjedhjeve të jemi shumë kujdesshëm me numrat. Ne kishim një program për zgjedhjet e 12 prillit, po kur kapi pandemia e morëm dhe e rishqyrtuam programin dhe bëm ndryshimet për shkak se askush mos mund të priste rritje ekonomike dhe qeveria aktuale pati para par rritje ekonomike 4%. Dhe ka shkruar ashtu në arrijet në kohë pandemie. Dhe sot pas 100 ditëve vlerësimin e kemi se vendi është në recesion me 4.1%. Dhe kjo është ajo për cilin po flasim. Kur e keni shtetin të përballur me tre sfida kaq të mëdha, që janë shumë akute, rrezikun e keni aty te dera. Pandemia, integrimi, ekonomia, nëse nuk i mbledhin gjitha kapacitetet, unë mendoj se jo vetëm që ne duhet bëjmë një qeveri të zgjeruar, po duhet mundohemi të gjejmë ekspertët edhe njerëzit më të mirë që i kemi jashtë vendit, që punojnë në për institucione relevante, shumë prestigjioze. Falë Zotit edhe ne si shqiptarë, po edhe Maqedonasit, kemi kapacitetet atila. Tiftojmë gjithë këtu e të mundohemi të përballemi me këto sfida. Dhe kjo qeveri e cila po mundohet përballet vetë, e duke dështuar çdo ditë, vërtet mendoj se është papërgjegjësi dhe jo seriozitet i madh. Nga ana tjetër, përveç Bankës Botërore, më lejoni të cek edhe odën ekonomike veriperëndimore. Është një prej odave më të rëndësishme edhe ku janë shumica e kompanive shqiptare. Ata kanë thënë se 50.000 kompani të regjistruara këtë vit nuk kanë pranuar asnjë ndim. 50.000 kompani. Ndërsa kanë pasur vetëm një kërkesë. Kanë kërkuar që të ulet norma interesit për 0.5%. Dhe një odë ekonomike bën një kërkesë të tillë dhe e njëjta ju refuzohet. Kemi gjithashtu lidhjen e sindikatave të Maqedonisë së Veriut. Sipas tyre, domethënë më së shumti që i ka prekur papunësia e varfëria është në moshën rinore, deri në 29 vjeç. Domethënë 3.300 persona në moshën 29 vjeçare e kanë humbur vendet e punës brenda këtyre tre muajve. Që është vërtet alarmante. O, zotë Jafrim, për hirtës e vërtetës, qeveria aktuale nuk është edhe mbyllë syt, apo edhe nuk e mohon ndikimin e drejt për drejt pandemisë, sidomos në sferën e ekonomisë. Kryeministri Zaja ka paralajmëruar dhe politika dhe masa për ristartimin e ekonomisë vendore me rishikim të buxhetit dhe zbatimit të masave të reja, si dhe aktivizimin e kapaciteteve njerëzore. Sa shpresoni, sa janë këto sinjale pozitive se do të mund diçka të ndikohet në përmirësimin e ekonomisë vendore? Një digresion të vogël, do të bëj vetëm të jap edhe disa dhëna për lidhje në odave ekonomike të Maqedonisë. 60% e kompanive, 60% e kompanive tashmë kanë problem me likuiditetin. 81% nuk mund të adaptohen, është vlerësim i lidhjes së odave ekonomike, jo i alternativës. Nuk mund të adaptohen në kushtet që i imponon pandemia dhe 50% e kompanive të vogla janë pranë bankrotit. Dhe
kur i mora tre referenca, Bankën Botërore, Odën Ekonomike Veriperëndimore, lidhjen e sindikatave, po edhe lidhjen e odave ekonomike, nga ana tjetër e keni një qeveri e cila mundohet, propozon masa, dhe në parlament, duke i pasur vetëm 62 deputet pjesë të shumicës, prej cilive disa vazhdimisht janë të sëmur, apo mungojnë, ata në vend se të taftojnë opozitën, që i ka 58 deputet, që bashkarisht të ulemi e të i përgadisim këtë norma, ata prap në i sjelin të gatshme në kuvend, dhe pastaj në vendosin neve para aktit kryer, nëse ne i blokojmë ato masa, i bie se opozita po e blokon. E nëse ne unë dyhmojmë atyre, i bie se qeveria i ka marrë ato masa. Kjo është dyftyrësi dhe është hipokrizi dhe është e pandershme. Nuk guxon askush të sillet në këtë situatë çfarë jemi me kaq jo seriozitet. Megjithatë, ne duke e ndjerë se kemi përgjegjësi para së gjithash para qytetarëve, i kemi miratuar këto masa, kemi bërë edhe kvorum, edhe i kemi votuar këto masa me shpresën e vetme se të mund t'ju ndihmohet qytetarëve sa do pak. Dhe kjo është çështja që i kemi ne, si opozit, dhe kjo është çështja që i ka qeveria dhe shumica, a unë mendoj se në kushte normale gjithmonë ka qenë kundërta. Në vend se qeveria të kërkoj inkluzivitet e përfshirje, e opozita dëshiroj të blokoj, ne kemi vazhdimisht thirrje të opozitës, hajde ni bashkëpunojmë, ata vazhdimisht na thonë, jo nuk ju duam juve. Sikur të bëhet fjalë për ndonjë lidhje të dashurisë që duam ta krijojmë me ta. S'kemi të bëjmë fare me dashuri dhe me asgjë tjetër, të asnjë sfere tjetër, kemi të bëjmë me interes të qytetarëve. Nuk duam njerëzit i humbin vendet e punës, nuk duam që të dështoj viti shkollor, nuk duam që të smuren e të vdesin njerëzit çdo ditë, dhe kjo është betejë e vetme që ne mundohemi ta bëjmë. Dhe afrim në realizim, sipër është edhe realizimi i pakos 4 të masave në vlerë prej 470 milion euro. A vlerësoni se janë përfshirë të gjithë individet e prekur nga kriza me këtë mas të 4? Jam në djeni për këtë mas dhe unë mendoj që qasja cilën, dhe më thënë, po mundohet të bëjë qeveria, nuk është zgjidhje. Unë nuk e mohoj se kur ndajnë këto mjete 6.000 denar për një njeri që është i papuna, po është mendim sociale, e kështu me radhë, nuk është se nuk e ndimon pak buxhetin familjar. Po ne nuk mund kemi zgjidhje ekstempore, është aty për aty, vetëm sa për ta mbuluar një moment akut. Neve na duhet zgjidhje sistematike, neve na duhet një zgjidhje përgjithshme, krijim i një strategjie se si do të përballemi, për shembull, janarit nëntori e dhjetori, po hajde të merremi vesh prej 1 janarit vitit 2021. A mund të krijojmë strategji për spaku deri në qershor të vitit 2021? Të merremi vesh si qeveri, si opozit, bashkarisht gjithë të krijojmë një strategji se si shteti, çfarë hapa do të ndërmarrë, edhe ekonomik, edhe ndaj arsimit, edhe ndaj pandemisë, që të mund të zbusim pasoja. Unë, askush nuk thot se këto pasoja mund të evitohen plotësisht. Po jam i bindur se me angazhim dhe shfrytëzim të gjitha kapaciteteve vendore që i kemi, po pse jo edhe jashtë vendit, unë jam i bindur që pasojat mund të bie në minimum. Zoti Gashi, sot qeveria në mbledhjen e saj të rregullt ka miratuar dhe masat më të reja të kufizimeve që do të jenë në zbatim nga 18 dhjetori deri me 21 janar të vitit të ardhshëm. Sa kjo do të ndihmojë dhe a ka vend për intervenime shtesë dhe sa është pyetur opozita për sjelljen e këtyre masave? Ka dhe një propozim tuaj? As pak nuk është pyetur opozita, prandaj po them vazhdimisht, ndoshta po bëhem edhe i tepërt duke e përdorur fjalën përjashtim, ekskomunikim, ekskluzivitet, kryenetësi, po këto janë krye fjalët kryesore që e simbolizojnë apo identifikojnë qeverisjen miqënditëshe të SDM-së të BDI-së. Në raport me masat, nuk duhet hyrë në
konkretisht të flas për secilin mas, por mendoj se në këtë kohë kur jemi pranë festave të Krishtlindjeve dhe të vitit të ri, është normale se është traditë e ne që njerëzit dalin e festojnë e mblidhen dhe do të ishte edhe papërgjeshme që shteti nuk do të merrte asnjë masë. Unë jam pro këtyre masave, i përkrahim këto masa, po ishte instruar në mënyrë më evidente, kur ne do të kishim dhanat shkencore, dhanat statistikore në komision shëndetësor, po të kishim ekspert të gjitha fushave, unë jam i bindur se mbase edhe mund të kishim masa edhe më të mira. Ne s'mund të flasim përmendësh, se çfarëdo që them unë do të ishte vlerësim politik. Unë nuk dua të bëj politik në këtë rast kur kemi të bëjmë me gjithashtu një rrezik i cili gjithë e dim, apo ato që kanë pak edukim medicinal e dim se është koha që vërtet du të bëjmë çmos që të mos të ndalojmë njerëzit që këtë kohë të takojnë sa më pak, që ta evitojmë edhe këtë fazë që është shumë e rëndësishme. Do të thonë, gjithë e dim që fundi dhjetorit e fillimi janarit është krejt me festa e me mbledhime të ndryshme, evente të ndryshme. Prandaj, do të citoja këtu zonjën Merkel, kancelarën Merkel, e cila kishte thënë një fjalë shumë të mirë, më pëlqeu, nëse dëshironi që vitin e ardhshëm të festoni me prindërit e gjyshërit e juaj, ju lutem si vjetë që ndroni në për shtëpi. Edhe unë mendoj se si vjetë, prej në pjesën e fundit të dhjetorit, deri nga mesi janarit, du të arrisim kujdesin shumë. Ti shtrengojmë dhëmbët edhe pak, të qëndrojmë në për shtëpi, sa më pak kontakte dhe kjo është mënyra e vetme se si mund të shpëtojmë vetë vetën, përshka këse po e shojmë se kujdesi i qeverisë, dhe seriositeti që kanë ato ndaj pandemisë nuk është në nivelin e duhur si pas neshë. Dhe afrim, të ndalemi të sfida e dytë e balafaqimit të kësaj qeveria, jo ka të bëj me blokimin e procesit integrues të Macedonisë së Veriut drejtë rrugës së saj për antarësim në bashkimin evropian. Më intereson konkretisht për ju, a ishte befasi vetoja bulgare? Për mua personalisht nuk ka qenë fare befasi vetoja bulgare, prandaj kam parashtruar disa herë një pyetje cilën dua ta parashtroj sërish. Me një gusht, vitit 2017, ka pasur një nënshkrim të marveshjes për fëqinësit mirë mes Macedonisë e Bulgarisë, ku Zoti Zaev e Zoti Borisov, në një ambient festiv, me busqeshje të mëdha e me dashamirësit madhe, nënshkruar të marveshje duke u zotuar se do të ndimoj njëri tjetërin në këtë proces. Dhe unë e di, nga informacionet që i kam, duke qenë pjesë e pushtetit atë, në brenda vitit 2018-2019 dhe pjesës partë të vitit 2020, se ka pasur ankesa shumë të mëdha nga pjesa bulgare, vazhdimisht për mes kanaleve diplomatike, se kjo marveshje nuk po respektohet nga pala macedonase. Dhe kjo më ka shtyrë të dyshoj se Bulgaria mund edhe të vendosë veto. Prandaj, ju kam bërë thirje të dyve, dhe Zotit Zaeve dhe Zotit Borisov, ata të tregojnë se çfarë ka ndodhur mes tyre, apo mes qeverive të tyre, mbrenda këtyre tre viteve. Zotë Afrim, zdo menë se në kontestin e rrimes të Macedonisë së Veriut dhe Bulgarisë janë disa çështje tjetë të ndjeshme, si që është gjuha, identiteti, rishikimi i historisë. Po, pa marë parasysh se këto çështje janë tjetë të nxehta, sa opozita në këtë periudhë ka luajtur rol aktiv, apo vetëm ka përcjellur nga përballë situatën se si po zhvillohet? Ne kemi shfaqur vazhdimisht përkrahje etnisë macedonase në mbrojtje të identitetit të tyre. Dhe e dyta, ne nuk mendojmë se duhet duke e dëmtuar identitetin e bashkë adetarve tanë, Macedonas, mund mos në interesoj ajo pjesë e të interesojme vetëm për integrimin. Ju e dini se shqiptarët këtë vend e duan integrimin me çdo kusht, përshkak se këto çështjet e kontesteve qoftë me Greqinë e Bullgarinë
nuk i ka prekur në mënyrë direkte ato për çështjet që i kanë shtruar apo i kanë kontestuar Bullgaria e Greqia. Por si në rastin me Greqinë, të cilë kur shqiptarët janë sjellur me shumë maturi, edhe në rastin me Bullgarinë, qoftë pozita apo opozita, është sjellur me shumë ndjeshmëri të lartë, duke mos shkaktuar pakënaqësi dhe problemin me integrimin të mos e bartë në sferën ndërtnike. Për shkak se ju e dini se marrëdhënia ndërtnike në vend janë shumë të brishta dhe duhet një shkëndijë e vogël që ato të ndizen. Dhe alternativa në këtë rast edhe unë personalisht, që nga koha kur kam veshur kostumin e politikanit, jam munduar të bëj çmos që të mos bëjmë politik apo të mos bëjmë asnjë send me cilën mund të t'i prekin këto marrëdhënie ndërtnike, për shkak se jam i bindur që çmimin më të lartë të përkeqësimit këtyre raporteve e kanë paguar dhe do ta paguajnë gjithmonë shqiptarët. Prandaj, e para ka qenë mbështetja që shqiptarët e kanë dhënë dhe ne nuk kemi thënë si opozitë, s'kemi thënë me çdo kusht integrim, kemi thënë po, ne jemi këtu për ta mbrojtur identitetin e përkatësisë etnike maqedonase, por jo edhe për jashtim. Kemi kërkuar që qeveria ta hap debatin. Ne nuk e dim fare. Unë jam kryetari i një partije që në koalicion kemi 12 deputet dhe është koalicioni i vetëm opozitar në këtë vend dhe fare nuk jemi të informuar për rrjedhën e bisedave që i bën Maqedonia me Bullgari. Si mendoni se mund ta ndihmojmë këtë proces kur jeni të përjashtuar dhe të pa informuar? Unë mendoj se është jo serioze kjo. Unë mendoj se edhe opozita maqedonase dhe ajo shqiptare duhet të ndërtojmë një ekip negociator dhe ajo të merret me këtë çështje. Mbase edhe një ekip i tillë mund brenda kësaj kohe ta zgjidhte e ta bënte kompromisin, duke e mbrojtur edhe identitetin, po edhe duke marrë datën për integrimin. Unë po e shtroj si hipotezë, por fakti është se qeveria ka qenë përjashtuese dhe sot kemi blokim të proceset integrues. Dhe të jafrim, sa ndoshta i kanë ndihmuar edhe vetos bulgare, sa i kanë ndihmuar ndoshta edhe përçarja, apo të them të jem më konkret, mos ekzistimi i një strategjie të përbashkët të gjithë aktorëve politik në vend përballë kësaj problematike, kur dihet diametralisht qëndrimet e kundërta të opozitës maqedonase me partinë maqedonase në pushtet. Më lejoni të jap një vlerësim cilin unë mendoj se ndoshta është burimi i problemeve të tjera në shoqëri, pse jo edhe këtij problemi. Është normale që një e majtë e një e djathtë, po edhe kampet politike etnike maqedonase të kenë dallime mes vete. Për atë edhe ekzistojnë partitë politike, për atë edhe jemi ndarë, kështu siç jemi ndarë, edhe është normale gjithmonë botën demokratike ka parti të spektrit të majtë të djathtë, në vendin tonë janë të ndarë edhe në baza etnike, por gjithkund botë ekziston një mekanizëm që gjitha problemet politike të sferave më të randa që kanë ndodhur edhe në marrëdhëniet ndërkombëtare janë zgjidhur përmes atij mekanizmi. E ai mekanizëm është dialogu. Si mund të prisni që nëse unë edhe ju kemi këndvështrime totalisht dhe diametralisht të kundërta, si mund t'i përbashkojmë ato këndvështrime nëse nuk flasim? Edhe unë mendoj se po vitaj bazamenti cilin e fola pak më herët, mungesa e kulturës politike, apo nivelit të duhur të kulturës politike. Ne duhet t'a kuptojmë se në një vend plural, me shumë parti politike, të spektrit të ndryshëm, edhe të organizuar në baza etnike, dhe një vend me kaq shumë dallime, dialogu duhet jetë abeceja e veprimit tonë politik. Ne nuk guxojmë të mbyllim kanalet e komunikimit, qoftë opozita maqedonase e ajo pozita maqedonase dhe e kundërta, opozita shqiptare me pozitën shqiptare. Ne fare nuk flasim e nuk komunikojmë. Vetëm kemi urrejtje e ndëgjoni pushtetin, ata në vend se të merren me problemet e veta, që janë duke dështuar, ata merren me opozitën. Dhe kjo është shmenduria për mua. Në vend se të zgjidhësh problemin,
të merë se e ke marë karikën, e ke marë përgjegjësinë, qoftë me votat vjedhura apo në çfarë forme, ne e kemi thënë atë, po ato sot e kanë pushtetin edhe vulën ku mund të marrin vendimet, nuk duan të bashkëpunojnë me neve, dhe në vend se të spakut mundojnë të kryen punët e veta, ata krye fjallën e veprimit politike kanë, opozita na blokon. Është vërtet e papërgjeshme. Pra ndaj, ju bëj thirje gjitha subjekteve politike, leti hapin kanalet e komunikimit, leti komunikojnë me zvete. Unë jam i hapur, që nga dita e parë, kur e kemi, jam zgjedhur për kryetar, në kongres, mandje, në fjalimin tim, kam thënë se do të kërkoj takim me gjithë liderët politik. Dhe, falë Zotit, është mirë pritur nga shumica e tyre, dhe unë sot kam komunikim me gjithë prej tyre. Po nuk mjafton një qasje e këtil e alternativës me subjektet e tjera. Kjo do të duhet jetë multilaterale. Do të duhet edhe lisa dhe mëja të jetë komunikim edhe me vëmëron, edhe me aliansën, edhe me alternativën. E njëjta vëmëroja të jetë këtë komunikim. Ju e dini para një kohë, ne e bëm një takim në kuadrë të fondacionit German Friedrich Ebert, bashkë me vëmëron e aliansën për shqiptarët, po edhe me LDK-n e Kosovës e PD-n e Shqipërisë, dhe filluan të na akuzojnë se ju jeni me vëmëron, keni bërë koalicion. Para mendoni, edhe kur mundojni të krijoni kanalet komunikimit për të mirën e përgjithshme, ju në vend se ato ta bëjnë atë komunikim, ata na shajnë e na akuzojnë neve. Ofendimet e kritikat e njëri tjetër nuk ndihmojnë. Ne mund të ulemi këtu e të kritikojmë njëri tjetërin, po unë jam i prirë që të gjejmë zgjidhje. Hajde ulemi, bisedojmë, si mund ti zbusim pasojat e këtyre fenomeneve, dukurive, qoftë pandemisë, qoftë integrimeve, qoftë ekonomisë. Kjo është çështja. Dhe ne duhet mësohemi se po vinë gjenerata të reja, të cilët janë të edukuar jashtë vendit, dhe me mënyrën e politikë bërjes të viteve 90-ta, nuk mund të bëjmë politikë në shekullin 21. Shaje kritiko, hedhë gure, dru, nëzi kundërshtarin politikë, unë nuk jam këtu për të ashar asë një parti politike. Jam këtu për të përmirësuar atë sa mund të bëj. Dhe jam këtu vetëm për të ofruar zërin e partisë time, të ekspertëve tanë, dhe të ofrojmë zgjidhjet. Pastaj qeveria çfarë do të marrë e çfarë do të lëj. Zoti Afrim, kur u zbardhë dhe vetoja bulgare, ishit një prej të parë që thatë fajnë një hudhët qeverisë aktualit të Macedonisë. Se vedet ku tha se kjo është bërë për shkak të qasjes së saj ekskluziviste. Shka konkretisht kënë kuptuar me këtë fjallë? Po, pikërisht këtë që e thash pak me herët, do më thënë qasja përjashtuese që ka pasur qeveria në raport me... Për jo transparencën e... Jo transparencën e jo përfshirje të gjitha subjekteve. Në momentin e parë, kur Bulgaria ka shfaqur ambicien, apo dëshiren, apo në këtë rast, me thënë, blokimin e Macedonisë në procesin eurointegrues, kryeministri vendit është dashur të thirrë takim liderësh, qoftë para kamerave, qoftë edhe jo publik, unë nuk mendoj se ne duhet vuajmë nga paraqitjet publike, duhet të na thret gjithve, janë dy lider të opozitës shqiptare dhe një opozitës macedonase, a i me partnerin e vetë, 4-5 veta do të ishim ullër, do të kishim trajtuar temat, do të kishim parë se qëfar qasje ka Bulgaria, cilat janë kërkesat e tyre, a kemi ne historian, a kemi ne ekspert që mund të ndihmojnë, a është problemi i sferës të ekspertëve apo sferës politike, dheri qëfar vije mund të bëjmë kompromis, dhe po të kishim vepruar bashkarisht në këtë fazë, duke i ditur informacionet, e duke e ndihmuar një tjetërin, unë jam i bindur, unë kam bindje, së mund të them me sigurit se është hipotetike, unë kam bindje se sot ne do të kishim mledhjen e parë dërqeveritare mes bëjese e Macedonisë verit. Zoti Afrim, keni reaguar edhe për emërimin e Vlado Buçkovskit si i dërguar special në kontestin mes Macedonisë së Veriut dhe Bullgarisë. Keni shpresë skepticizëm në besueshmërinë e ministrit të punëve të jashtme, zotin Bujar Osmani? Jo, ne, kemi shfaqur ne skepticizëm, por ka shfaqur
kryeministri skepticizëm. Edhe unë mendoj se është kjo një zgjatim i politikës së Gruevskit apo të gruevizmit. Do të thonë ju e dini se në kohën kur Gruevski ishte kryeministër, gjithmonë u ajepte BDI-s ndonjë ministër të ekonomisë, edhe vendoste paralelisht një zavendës kryeministër të ekonomisë që ta paralizon plotësisht ministrin e ekonomisë. Dhe kështu në çdo sferë kryesore, qoftë arsim, ekonomi, financa, shqiptarët kanë qenë formalisht me poste de jure, ndërsa de facto qeverinë e ka udhëhequr Gruevski. Edhe në këtë rast, Zaevi, duke marrë mësim nga paraardhësi i vet, Gruevski, ja jep ministrin e jashtëm shqiptarëve, ne gëzohemi me postet se u bë hataja, kemi ministër të jashtëm, po kënaqemi, po festojmë, dhe është mira jo, por realisht në një proces kas transition, si që është procesi me Bulgarin, a i e mëron një përfashus tjetër, dhe i bije se ministri jashtëm mund lirisht të meret me punë të partizë vetë, ama me punën profesionale ti në spital, si kirurg që është, por jo me punë të jashtëme, se realisht nëse sot ministri jashtëm nuk është duke bërë punë në raport me Bulgarin, duke bërë lobim në gjitha qendrat evropiane, në raport me procesin e blokimit të Bulgarisë, konform procesit e integrues ndaj Macedonisë, çfarë cila është puna ti? Prandaj u mendoj se nuk e kemi edhe këtë punë për kritik. E kemi, po duam ta identifikojmë fenomenin. Fenomeni është çfarë është gabim. Nuk shteti apo Macedonasit ende nuk kanë arritur ta krijojnë besimin e duhur se kur të vendoset një shqiptar në një pozicion, ai do të duhet mbrojë një agjend edhe një program qeveritar. Ajo çësia shumë vjeçare, vitet e 90-ta edhe në fillim viteve 2000-ta kur janë ndarë pjesët, kjo është e shqiptarëve, kjo Macedonasit, ka qenë gabim. Dhe ne sot po i paguajmë ato atë çmim të ndarjes këtyre punëve. Ne duhet bëjmë luftë, betejë politike kur të merremi vesh për programin qeveritar dhe kur të miratohet ai program, çdo ministër duhet ta bëj punën e vet. Dhe aty mos ka agjendë etnike. Agjenda etnike është kur partia politike hyn në negociata për formim të qeverisë dhe ulet të merret vesh për programin qeverisës. Dhe ne gjithë e dimë se për fat të keq, zoti Ahmeti, kur është ullë me zotin Zaev, në negociata për formim të qeveris, ka qenë vetëm një temë në tavolin, kryeministri shqiptar. Mashtrimi elektoral cilin a e bëri, ullë në tavolin, Zaevi nuk ja pranoi dhe ky shkoi në Zajas. Dhe gjithë shka tjetër pastaj vazhdojnë për shkak se s'ka marveshje. Nuk ka marveshje për punën qeveritare, për programin qeverisës. Është dashtë të trajtohet çdo sektor në vete. Çfarë bëjmë për punët e jashtme? Nëse shqiptarët e kanë parë se sot është patatja e ngrohtë që ta mbani, ta keni ministrinë e jashtëm, së është dashtë ta marrin. Nëse është çështje etnike e identitetit Macedonas, pse do duhet vetëm të lavdrohemi, themi se kemi poste, më thonë, qoftë për ekonomi, qoftë për arsim, ne, si shqiptarë, duhet të dim se kur duhet të bëjmë betejën politike për të programin tonë që e kemi pasur elektoral, të bëjmë pjesë të programit qeverisës. Dhe aty mbaron beteja politike, kryesore, etnike, jona. Dhe pastaj ne duhet të implementojmë program. Ose nëse nuk mund të merre një vesh, nuk e formoni qeverinë. Kjo është fenomeni dhe dukuria cilin është gabim edhe është po e trashëgojmë dër vite. Pra ndaj unë mendoj se duhet të ndërprejmë këtë qasje. Nuk sjell rezultate kjo. Dhe pra ndaj e shihni ju BDI-ja lavdrohet për fitoret. Edhe unë gjithmonë ju thamë, hajde të flasim për konceptin e fitores. A është fitore të fitoni zgjedhjet, ditën e zgjedhjeve, apo të zgjidhni problemet e shqiptarëve? Nëse sot
gjendja ekonomike e shqiptarëve është katastrofale, nëse sot 30 shqiptarë ikin prej vendit, nëse arsimi shqiptar çalon jo vetëm me arsimin evropian e rajonal, po edhe në raport me Maqedonia sot për fat të keq. Nëse rajonin e Likovës e keni ende zonë të krizës, nëse në shumicën e fshatrave e rajoneve shqiptare s'keni ujë për pije, e kanalizim, e asfalt të rrugëve, për çfarë fitore po flasim? Unë kur njët nuk isha dashë, po e thëmë para ju shtu në emision, letë gjirohet e letë betet edhe 100 vite pas, nuk dua të bëjmë pjesë të fitoj zgjedhjet e të dështoj në realizim të zgjidhjes e problemeve të qytetarëve. Po letë i bëj kush do këto probleme, letë i zgjidh, e unë do të qëndroj edhe 100 vite në opozit, po vetëm letë i zgjidhen problemet. Pra ndaj ne kemi problem konceptual. Pra ndaj është beteja politike evidente dhe një prej arsye pse jam politikush, unë jam, është pikërisht kjo. Ne e kemi huqur konceptualisht punën. Pra ndaj na duhet t'i thirim vetës, mendjes, të ulemi, ndoshta dhe si shqiptarë, pse jo si krejt partit politike, nuk është puna t'i vën faj njëri tjetrit. Unë jam i prirë gjejmë zgjidhje. Letë ulemi të flasim si mund t'i zgjidhim problemet e shqiptarëve të këtë vend. Hajtet, nëse mund të merremi vesh për një pik, tre pika, ato t'i implementoj. Po zakonisht bëjmë teatr para zgjedhjeve, pas zgjedhjeve, me ftesa për lider e kështu me radhë. Unë nuk dua formalitet, unë dua sinqerisht të ulemi të bëjmë punë. Kushdo kryej punë për shqiptarët e ka alternativën e Afrim Grashin aty. Gjithmonë në çdo kohë. Zoti Afrim, nga gjithë kjo që elaboruat, disa herë theksuat mungesën e dialogut. A mendoni, a vlerësoni se duhet të ketë takim liderësh dhe kush duhet atë ta konvokoj, presidenti i shtetit apo kryeministri i cili edhe e paralajmëroi mbajtjen eventuale të një takimi të liderëve? Unë nuk jam të forma, jam të përmbajtja. Fare nuk është më rëndësi kush e konvokon. Është më rëndësi të bëjmë lidhje sinqerisht, jo para opinionit, të ju themi njerëzve që po takohemi. Unë jam i prirë të takohemi për gjithë zgjidhje. Dhe transparenca pse jo, letë ekzistoj. Unë nëse mund të takohemi edhe publikisht, por nuk jam të forma. Nuk është më rëndësi kush e fton takimin. Më rëndësi është mbahet takimi, të hapen kanalet dialogut, të mbledhim gjitha forcat që i kemi në këtë vend. Politike, etnike, fetare, kombëtare, ekspertizave të ndryshme, profesionale, njerëz shqiptare, maqedonas, e turqe, vllehe, kushdo që jeton në këtë vend e jashtë vendit, që është i njohur për ekspertizën e vet, qoftë nga aspekti ekonomik, arsimor, apo shëndetësor, apo edhe ndonjë lobist. Ti ftojmë këtu, gjejmë zgjidhjet, mundohemi bashkarisht të shfrytëzojmë kapacitetet. Kjo është çështja që unë mendoj se duhet ta kemi në këtë kohë. Të afrim, jo më lakë se dhe dje zëvëndës kryeministri i pari qeverisë, zotri Artan Grubi, dërgoj një mesaj për shtririn e dorës për një bashkëpunim me opozitën. Sa jeni të gatshëm apo a mendoni se ka ardhur momenti që me të vërtet duhet të ulen në tavolinë dhe për të diskutuar dhe trajtuar çështjet në interes të përbashkët të qytetarëve? Po unë mendoj se ftesat nuk duhet t'i bëjmë nëpër televizionet në mënyrë publike. Pse jo, edhe publikisht që edhe unë e bëra një ftesë të tillë, po e kam fjalën se duhet të qëndrojmë të përmbajtja, nëse sinqerisht e duam dialogun edhe bashkëpunimin. Format e komunikimit sot janë të shumë numërta. Gjithë kemi numra telefonave, kemi forma ndryshme, kemi adresat e tona, kemi njerëz, kemi, do të thënë, mungon vetëm vullneti i sinqert. Letë ketë vullnet i sinqert, letë caktohet një agent e caktuar, mblidhemi, takohemi, bashkëpunojmë, ne mund të japim sugjerimet e tona, dhe unë mendoj se është e domosdoshme një çështje e tillë të realizohet. Zotë Afrim, disa herë shpresë, si pas jush, me argumentet tuaja të cilat i dispononi për gabimet apo vërejtjet e punës qeverisë aktuale. Po më intereson si opozitë, si parti opozitare, a keni mekanizëm, apo si mund ju të ndikoni në ndryshimin e këtyre që si pas jush janë politika të gabuara? Edhe këtu do të përgjigjem nëse më lejoni konceptualisht.
në sy, në shikim të parë, unë e di edhe jam në kontakt me qytetarët, dhe në krijohet një përshtypje se opozita nuk bën asgjë. Nga ana tjetër, mundësia që një opozit të bëj punë është reduktuar thuajse në minimum. Mënyra e vetme procedurale, normale, është që në kuvend ligjet që vinë ne të t'i amandamentojmë, apo të propozojmë pikat rendit tonë dhe ligjet tona me cilat ne mund t'i përmisojmë ato ligje, apo të propozojmë ligjet tonë. Për fat të keq, çdo iniciativë e opozitës has në vesh të shurdhër. Futen administrativisht, me procedurë administrative në parlament, propozimet, amandamentet, ose hudhen, nuk miratohen, nuk pranohen, anashkalohen, mbulohen, dhe kjo është mënyra për ta sabotuar opozitën. Në qëllimi vetëm është që të vendoset, apo të vazhdohet puna me kryenetësi, të vazhdohet me kokëforci, të vazhdohet puna dhe të kaloj ajo ligj vetëm ashtu siç e ka propozuar qeveria. Dhe mund t'ju them se dje ne kishim një rast ku propozuam një ligj, e kemi përgatitur një propozim ligj për punë të shtetësive, dhe ju e dini që ky është një problem kronik i shqiptarëve të Maqedonisë, dhe për opinionin maqedonas është mirë të dihet se nuk bëhet ky ligj për të arritur numrin e shqiptarëve artificialisht, po për t'ju dhënë të drejtën atyre që ju është mërë drejta. Kemi të bëjmë vetëm me shqiptarë të cilët kanë lindur këtu, në këtë vend, dhe u është mohuar e drejta e shtetësisë, vetëm se janë krijuar ligje dhe mekanizma shtetëror. Në fillim të viteve 90, po edhe në vazhdimësi që të mos ju jepet shtetësia atyre njerëzve. Dhe ne bëm ligjin, ligji nuk u vendosë rendite, dje, ata nuk kishin kuorum për ta miratuar rendin e ditës, dhe në mezi e pranuan që ta fusin rendite atë ligjë, vetëm sa t'i kalojnë ato pikat e tjera renditës. Dhe ne u detyruam që ta mundsojmë, t'ju bëjmë kuorum atyre, punojnë, vetëm duke dashur që ky ligj të vinë rendite një ditë, të miratohet, uroj të miratohet bashkarisht, dhe të zgjidhet problemi qytetarëve në këtë vend për punën e shtetësive. Dhe ky a është interesi alternativës aleancës? Fare nuk është problem partijak ky. Ne e bëjmë këtë për të mirën e qytetarëve dhe ne kemi e patëm propozuar si një prej ligjeve që do ta miratojmë në 100 ditëshin e parë nëse jemi pjesë e qeverisë. Nuk u bëm pjesë e qeverisë, ne dëshëm që të jemi sinqert edhe koherent edhe konsistent me para qytetarëve tanë dhe propozuam një ligj aty. Po të kishin shumica parlamentare edhe deputet për kuorum, ajo pikë rendi ditës dje nuk do të vendosej, se ju mund ta shihni edhe sot në vefasën e kuvendit, ajo pikë rendi ditës fillimisht nuk qëndronte si pikë rendi ditës. Pastaj, pasi u miratua, u vendos edhe sot zyrtarisht është, por jam i bindur se do ta gjatë procesit do ta anashkalojnë, do ta bllokojnë dhe nuk do ta votojnë. Jam shumë skeptik. A unë mendoj se edhe partia shqiptare që është pushtet, edhe ajo maqedonase, të mos e bëj këtë pse e ka propozuar aleancë alternativa. Harojeni, se kemi propozuar ne, shiheni si një problem që duhet ta zgjidhim në këtë vend, se është problem që buron prej viteve 90. Zotë Afrim, jo më shumë se para 2 orëve, deputeti kolegu juaj nga opozita maqedonase, Dimitar Apasiev, lidhur me propozimin dhe kalimin dhe futjen e rend të ditës, a i akuzon lidhjen social-demokrate, duke thënë se një iniciativ, ide e aleancës dhe alternativës do të mundësoj që 70.000, po e citoj, Kosovar të marrin në shtetësinë e Maqedonisë. Si e këshit vlerësuar një konstatim të tillë të deputetit aktual? Po, unë zakonisht nuk komentoj deklaratat të tilla, po kjo flet zakonisht për mosdijen, apo mos informimin të pjesa maqedonase. Për fat të keq, edhe një pjesë e madhe e maqedonasve janë të pa informuar dhe aq më keq, shumica janë të keq informuar për punën e problemeve të shtetësisë në këtë vend.
është proklamuar gjatë kohë një politik se këtu dikush në mënyrë artificiale i rrit numrat e kështu me radhë. Është totalisht gabim. Prandaj unë thash se ne duhet kemi dialog të hapur dhe dalim edhe para mediave Macedonas. Uroj që kjo emision ndiqet edhe përkthehet edhe macedonisht e ta kuptojnë macedonasit se bëhet fjalë vetëm për qytetare, jo vetëm shqiptar, për qytetarë që kanë lindë këtë vend, janë gjetur këtë vend vitin 1991 dhe e gëzojnë të drejtën e plot për ta marrë shtetësinë, por nuk e kanë marrë shtetësinë vetëm për shkak se janë krijuar mekanizma ligjor në të kaluarën që shqiptarët të jenë sa më pak. Ju keni fshatrat të tërë, e keni Sopotin, mbi 70% e fshatarëve të Sopotit, të lindur, e të rritur, edhe atyre që kanë vdekur sot, nuk kanë shtetësi të Macedonisë. Ne kemi rastet eklatante, absurde. E kemi të amën e deputetes tonë, Safie Sadiku Shaini, e cila ka lindur në këtë vend, nana e saj nuk ka shtetësi. Dhe shto së cili shqiptare e din një të afër, i cili ka lindur këtu në Macedoni dhe nuk e ka shtetësi këtu. Dhe mund kemi raste edhe me etnit e tjera. Po, ne e dim se në vitet e 90-ta ka qenë një zyrtari lartë i MPB-s në një televizion publik i cili e pat pranuar vetë se është ndërtuar një mekanizëm se si për të penguar dhënien e shtetësive. Dhe cili ka qenë mekanizmi? Është vendosur një nen që për secilin shtetësi të merret mendim nga sot apo drejtoria për siguri nacionale dhe ajo ka pasur të drejtë subjektive të mos argumentoj po vetëm të japë mendim pozitiv apo negativ. Dhe me bazën e këti neni, krejtë shqiptarët janë refuzuar për shtetësi duke i shpalur plec 70 vjeqar të rezikshëm për shtetin. Ne kërkojmë që se cili njeri që i plëcon kushtet, nuk kërkojmë që dikush nga Kosova e nga Shqipëria, s'kanë nevoj kosovarët marrin shtetësit Macedonisë, asë shqiptarët e Shqipërisë, ata jetojnë më mirë se ne. Kur kusht ka plas me ardhë Macedoni me jetu, as me e rritë numërin artificialistë shqiptarëve. Macedonasit du të adin se nuk bëhet kjo për asë një arsye tendencioze, po thjesht për ta përmirësuar një padrejtësi. Është padrejtësi e madhe që është bënë njerëzve, nuk kanë asë një të drejtë, asë shkollimi, asë sigurimi shëndetësor, asë punësimi, për shkak se nuk e kanë shqetësin, kanë lindur këtë vend. I kam unë personalisht dy hala binjake të lindura në Shkup, njëra i ka shtetësin, tjetra nuk e ka. Është absurde. Thjesht, në vitin 1991, ata gjeneratat më të vjetra e din, shteti dha një afat 6 mujor, ata që nuk kanë aplikuar, në atë kohë për shtetësi, pastaj hynë këti procesi, këti ligji, dhe ai zyrtar i lartë i policisë, pati thënë në televizion publik, se ne e kemi bërë këtë punë me qëllim që ta zvoglojmë numrin e shqiptarve. Dhe kjo është e qartë, si dita. Të ofrim së shpeti para deputetëve, do të gjendet edhe plotësimi dhe ndryshimi i ligjit për regjistrimin e popullsisë me flamurin evropian. Cili është qëndrimi i alternativës lidhur me këto plotësime dhe ndryshime të ligjit në fjalë? Ju faleminderit që thatë cili është qëndrimi i alternativës, se ne si alternative dhe unë personalisht kam qëndrim dhe bazoj këtë qëndrim në Kombet e Bashkuar apo dy organizatat të Kombeve të Bashkuame, janë United Nations Statistic Division edhe United Nations Population Fund. Në bas të tyre dy organizatave, ata kanë rekomanduar gjitha shteteve në botë që në kohë pandemie, nëse kanë të caktuar regjistrimin, të mos e bëjnë në kohë të pandemisë. Edhe unë mendoj se nëse me ligjë është në procedurë parlamentare, ne do të mundu të alezojmë bashkarisht si koalicion, por në këtë rast, mendimi alternativës është që
nëse vazhdon pandemia edhe gjatë muajve mars-april, unë mendoj se do të ishte më e shëndosh që të ikim infektimeve dhe ju e dini se është një operacion shumë i madh, shumë njerëz kyçen, futen nëpër shtëpia dhe kjo mund të krijojë një val të tretë të pandemisë, prandaj duke u bazuar të ky rekomandim cilin e pash dje, dhe prandaj si kemi pasur mundësi ta bisedojmë me Zotin Sela e me Aliancën, që ta ndërtojmë si qëndrim të përbashkët, por qëndrimi im personalisht dhe i alternativën në këtë rast është që ne ta respektojmë këtë rekomandim të Kombeve të Bashkuara. Mendoj se janë dy institucione të ekspertëve, nuk janë politike, po thjesht kanë ndërcuar në bashkëpunim me organizatën shëndetësore botërore, e kanë bërë këtë rekomandim, dhe qytetarët mund të shohin, ajo është publike dhe qarkullon në internet. Një dimension tjetër që duhet të sqarojmë, unë jam dakord se operacionin i regjistrimit është operacion statistikor, por, për fat të keq, gjatë kohë, procesi i regjistrimit është instrumentalizuar dhe i është vendosur një komponent tjetër etnike, i etnizimit të procesit të... Dhe prandaj, kur etnizohet e politizohet regjistrimi, prandaj bëhet problem. Në kushte normale, kjo do të ishte një operacion shumë normal, teknik, enti statistikor, do të merte operacionin çdo 10 vjet, do të bënte kështu me radhë. Ne e dim se 2011 pati pas problemet më dha e përplasjes, sa që u ndërprej procesi i regjistrimit dhe pati edhe proces ngritur në prokurinë speciale. Për fatë keq, ai tash u mbulua me pazaret politike, po atëherë pati të akuzuar se me marveshje politike, duke u munduar njëri tjetrit t'ja hedhin, se ajo është gjua me cilin kanë folën ato, janë munduar të rrisin numrat njëra apo tjetra. Qasja alternativës është se ne duhet të dim sakt sa jemi në këtë vend. Nuk na duhet të rrisim numrat artificialisht. S'kemi nevoj, unë mendoj se e kemi te kaluar fazën, po them, në thojzat të pubertetit politik, kush sa jemi. Nuk duhet me të matemi me numra. Ne duhet të matemi për nga cilësia tash. Dhe procesin statistikor të regjistrimit duhet të shohim si një proces teknik, po në asnjë mënyrë nuk duhet lejojmë që të instrumentalizohet e të politizohet. Dhe unë mendoj që secili shqiptar e ka këtë qasje. Nuk duam shqiptarët artificialisht të arritim numrin. Duam të adim atë sa jemi, ama dhjetë sakt sa jemi. Dhe duhet bëhet një distinkcion, do më thamë, prej banorve rezident dhe njerëzve që kanë shtetësi. Dhe unë mendoj se me ligjin është dhe një mundësi që gjdo shtetas i Macedonisë qoftë që jeton këtu në vend, po edhe jashtë vendit, mund në mënyrë elektronike vetë të regjistrohet dhe të dhënat e veta dhe ai do të futet në numrin e përgjithshëm të qytetarëve. Dhe kështu mendoj se ne do të kemi një proces të regjistrimit ku do të adim sa jemi këtu, sa njerëz në bastë cilave numra ne do duhet të kryojnë politikat, qoftë regionale, ekonomike, politike, kështu me radhë, po edhe si numëri përgjithë shumë që nuk janë këtë vende që jetojnë në perëndime në mërgim, do të adim sakt edhe sa janë shqiptarë përgjithësi, edhe sa i kemi në vend. Stefrim, sa e një knaqën nga puna e parlamentit në këtë periudhë pandemie? Parlamenti, është evidente se parlamenti është gati se jo funksional, shumë rënd po funksionon. Pandemia ka bërë të veten, shumica e brisht e ka bërë të veten, dhe qasja ekskluziviste e ka bërë të veten. Këto janë tre problemet kryesore pse parlamenti nuk funksionon. Qeveria do me çdo kusht t'i kaloj vetëm ligjet e veta, nuk e do të përfshihet opozita, kanë pak deputet, nuk ju mungojnë për kvorum, dhe kështu ajo punë zvaritët. Natyrisht ka dhe deputete dhe të tjerë që ko pas kohë smuren, infektohen, smund vinë, dhe kjo e ka vështërsuar shumë punën. Po, këtu do të atësekit një fenomen.
Prej vitit 2016-17 ne kemi hyrë si parlament, unë si koordinator, në atë kohë kam qenë pjesë e procesit Jean Monnet, 3 eurodeputetët Komisionit Evropian për Macedoninë kanë negociuar, kanë lehtësuar procesin e dialogut, dhe gjatë ati procesi kanë qenë dy tema, boshtet cilat është dashtë në fund ne ti sjellim bashkarisht. Njëri ka qenë kodi etik dhe tjetëri ka qenë rregulloria parlamentit. Dhe në një metodë dhe një dialog të hapur çfarë u krijua atëherë me procesin e Jean Monnet, ajo është ajo çfarë të fola pak më herët unë për dialogun e hapur që ne duhet ta kemi mes vete. Nuk duhet sillemi si fëmijë të vegjël që gjithmonë të vinë nga Bashkimi Evropian na ulin kokën, ta ngrejnë veshët e të na detyrojnë të flasim me njëri tjetrin. Mendoj se është koha të sillemi si njerëz të përgjithshëm para popullit edhe para njerëzve, të flasim mes vete dhe të diskutojmë. Edhe gjatë procesit të Jean Monnet ne kemi pasur kundërshtime. Po, edhe me ato kundërshtime gjatë procesit dialogut është arritur të miratohet kodi etik. Kodi etik sot është pjesë e kuvendit dhe e kemi votuar gjithë bashkarisht. Edhe rregulloria është e re, është punuar në atë drejtim dhe ka mbetur vetëm procesi i votimit. Po për shkak të zgjedhjeve nuk u arrit që të përmbyllet ai proces, por çasja duhet të jetë aty. Dhe ne kemi më njëherë pas zgjedhjeve për shkak të pandemisë qeveria dhe shumica propozoi një ndryshim të rregullores jashtë këtyre rregullave të Jean Monnet, duke mundësuar, duke krijuar vetes komoditet që njerëzit të votojnë nga shtëpia, të mos vinë në parlament e kështu me radhë. Do t'ja frymënojmë edhe nga fundi e emisionit, por do të kisha dashur edhe me dy pyetje t'i kthemi konkretisht edhe alternativës. Keni cekur se alternativa është në një proces të reformimit të brendshëm. Si po shkon ky proces dhe a jeni kënaqur? Faleminderit për këtë pyetje. Është diçka që e bëj me përkushtim shumë të madhe dhe me dashuri shumë të madhe. Nuk e bëj këtë për mua edhe për njerëzit që janë sot në alternativë. Mendoj se për të ndërtuar një subjekt politik mbi një bazament të shëndosh e që do të ketë jetë të gjatë, duhet shumë punë, shumë përkushtim, shumë dashuri, besnikri, edhe lojalitet. Edhe prej kohës kur unë jam kryetari kësaj partie, jam munduar mbi këto parime, mbi këto premisa, ta ndërtojmë partinë. Një proces që dua gjithmonë sa ta jap shembull për veten time dhe për partinë time, por nesër si parti të jemi shembull edhe për partitë e tjera dhe për shoqëri, është procesi i reformimit. Ne duhet ta dimë se nuk është mirë të qëndrojmë me vite të tëra në një pozitë. Duhet të krijojmë sistemet hapura. Vazhdimisht kemi 3 njerëz më të aftë se ne. Ne duhet të krijojmë hapësira për secilin që të vijë në një pozitë, ta jap kontributin e tij, të hap rrugën dhe të vijë një tjetër. Dhe kjo të mos bëhet me inate e me zhurmë, po të bëhet në një atmosferë të mirëbesimit, vllazërore, miqësore. Dhe kjo është duke ndodhur për momentin në alternativë. I pari që ka dhënë dorë heqje kam qenë unë. Natyrisht kam dashur ta bëj në opinion që të mos trajtohet si ndonjë hipokrizi apo ndonjë lojë dyfish, por kjo ka qenë pjesë e mbrendshme e procesit dhe tash kemi filluar bisedojmë me secilin aktivist, bisedojmë me shumicën e njerëzve në parti, si është më mirë në atë degë, në kryesi, çfarë duhet të bëjmë. Dhe edhe kur kam konsultime me njerëz jashtë partisë, ideja ime është që të bëjmë një parti të shëndosh shqiptare, e cila do të orientohet dhe të profilizohet si një parti e qendrës së djathtë, po e cila do të i mbroj vlerat tradicionale shqiptare, e cila do ta proklamoj dijen, moralin, familjen, meritokracinë dhe kështu përmes modelit ton kemi një model edhe për shqiptarët përgjithësi, po edhe për vendin, edhe për Macedonasit, pse jo, dhe të jemi një
kemi një jetëgjatësi politike. Ajo që më ka penguar dhe mendoj se është keq, është ngritja, lindja, ngritja dhe vdekja e shpejt e partive politike shqiptare. Mendoj se kjo është e dëmshme. Do të thonë, dhe kjo ka ndodhur për shkak se nuk janë bërë partit me një bazament shëndosh, ideologjik, konceptual, teorik, duke i bazuar një ideje e një sistemi të vlerave. Edhe ne po mundohemi ta bëjmë këtë punë, ta mbështesim partinë, ta vendosim mbi këto premisa, mbi këtë sistem të vlerave, duke qenë të bindur se vetëm kështu një parti e këtillë edhe pas 20-30 viteve të mund të krijojë një memorie kolektive politike për shqiptarët këtu dhe të jetë një zëdhënës i denjë i interesave shqiptare këtë vend. Si frajm, afrim, është e vërtetë se pas përfundimit të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare ka një ikje të antarësisë apo të them më but largim të antarësisë nga alternativa? Shifeni, partitë politike janë të hapur, është sistemi i hapur dhe prandaj edhe fola. Vazhdimisht ne duhet jemi të hapur. E kam thënë një herë një fjali shumë spontanisht, ama e kam thënë prej zemrës, duke qenë shumë i sinqertë, dhe ajo po del tjetë shumë interesante do me thënëse. Kam thënë, ata njerës që mendojnë të vinë në partinë tonë për interesa personale, të mos vinë hiqë. Se rrugët e tona një ditë do ndahen. Ata që i besojnë këti subjekti, i besojnë këtyre vletrave, letë vinë. Edhe, mu vje keqë, po është krijuar një praktik të ne, se në parti duhet shkohet për të realizuar një interes personal. Punësimi, avancimi, ajo, kjo, është gabim. është totalisht gabim. Ajo duhet, mund vi si pasoj, por jo si qëllim në vetë vete. Edhe unë dua që krejtë shqiptarët jenë punësuar, edhe gjithë aktivistët alternativës, edhe gjithë partive jenë punësuar, por nuk mund të bëjmë parti politike për të punësuar njerës. Kjo ka qenë gabim. Kjo është aja qasja klienteliste që e kanë pas partit e tjerja që e ka dëmtuar indin politik shqiptarëve. Edhe unë mendoj se ne po ndërtojmë një ind politik të shëndosh, largime ka aq pak sa unë për vetë jam befasuar, sinqerisht duke e ditur se nuk e kanë gjithë njerëzit vedijen sepse duhet të jenë në një parti politike, në base disa njerëz kanë pas interesa të ndryshme, por nuk e kanë parë vetë, edhe është normale, vinë njerëzit shkojnë, është normale, po unë ju them me përgjësit lartë se 99% e aktivistëve tanë janë këtu. Nga ana tjetër, ne, jo që kemi ikje, po kemi prurje, gjithë ditë në bashkan gjitë njerës ndryshme. Po ne nuk kemi të prirë të bëjmë reklam e publicitet me këto gjëra, na mjafton se partia jonë është e hapur dhe në çdo kohë. Jo vetëm për antarësim e kështu me radhë, duam që shqiptarët Maqedoni, pavarësisht sot cilës provenienc politike i takojnë, dua që ta shohin alternativën si një aset kombëtar të shqiptarëve të Maqedonisë dhe ta shohin si një mënyrë për të kontribuar. Nëse duan mënyrë subjektive, nëse duan mënyrë sa më intime, sa më konfidenciale, apo edhe publike, ne jemi të gatshëm këtu që se përshkak se qëllimi jonë i vetëm është që të prodhojmë politika sa më të shëndosha konform zgjidhjes së problemeve reale të shqiptarëve. Unë dua shqiptari i Maqedonisë të jetojë në këtë vend, të jetojë i arsimuar mirë, të jetojë me paga të mira, me kulturë të avancuar, me rrugë të asfaltuara, me shfaqje, me filma, me një rini të shëndosh, me vlera e kultivim të vlerave tradicionale tona, ashtu si që ka jenë një shqiptari. Dhe kjo është arsyeja pse jam politik dhe pse po e bëjmë alternativën, çdo ditë e po e forcojmë dhe unë jam i bindur se një ditë këto vlera do të bisundojnë vendin tonë. Jam shumë optimist. Zotë afrim dhe kretë në fund dhe këtë pyetje, viti 2021 është edhe viti i zgjedhjeve lokale. A është herët ndoshta të flasim për ndonjë koalicion parazgjedhor të partive opozitare shqiptare për këto zgjedhje? Po, parimisht ne kemi marrëveshje me Aleancën për Shqiptarët. Dhe unë jam i bindur, nuk kemi marrë vesh për detajet, unë jam i bindur se mund të merremi vesh dhe jam 99% jam i bindur se do të shkojmë bashkë në zgjedhje. Do të jemi të hapur edhe për subjekte tjera,
Interesi jon është që të bëjmë ndryshim edhe në pushtetin lokal. Ajo është pushteti me të cilën ballafaçohen qytetarët çdo ditë dhe mbas edhe problemet kryesore, reale të qytetarëve janë të sferës të pushtetit lokal. Prandaj tentativa jon është që të bëjmë ndryshim. Dhe për hir të vërtetës dua ta shfrytëzoj këtë rast që vazhdimisht kemi qenë të anatemuar, të kritikuar, se ne jemi përçarë, se nuk bashkohemi e kështu me ra. Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa janë dy partit e vetë me Shqiptare që kanë bërë koalicion të shëndosh para zgjedhor, janë bashkuar, i kanë te i kaluar, te i këte veta edhe intereset e veta partijake. Edhe unë mendoj se është mirë, t'i shohim, edhe subjektet e tjera, ato që vazhdimisht bëjnë thirrje për bashkim e nuk janë bashkuar asnjëherë. Madje edhe emrat ja kanë vendosur vetes të bashkuar e bashkim, nuk i kemi parë asnjëherë bashkë. Hajde t'i shohim bashkë njëherë, le të bashkohen ato, se nuk është i lehtë bashkimi, të bashkëpunosh e të koalicionosh me një parti. Ne e kemi bërë koalicionimin me Aleancën për t'i dëshmuar shqiptarëve se këtu Alternativa e Aleanca nuk ka interesa partijake, interesa një grupi të caktuar. Jemi këtu për një interes të përbashkët. Dhe sa më të bashkuar, aq më mirë. Zotë Afrim, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në argument. Ishte kënaqësi e imja e madhe që isha sot në bashkëbisedim me ju. Përshëndetje për ju e për shikuesit tuaj, ju uroj që të shihemi në raste tjera. Besoj që e kanë mirë pritur shikuesit tuaj me sinceritet qasjen që e kemi pasur gjatë kësa interviste. Ju faleminderit shumë. Shkues të nderuar, ndoqët biseden me kryetarin e Alternativës, zotin Afrim Grashi. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.